Jemi rikthyer në studio, sikur se bëjmë çdo të hënë, bisedën e parë në studio, bëjmë me Hakel Osmanin, meteorolog pranë Meteoalp, do të bëjmë parashikimin e motit gjatë kësaj jave, ku të gjithë në gjasa duke sot mëngjes duke e koha gri, edhe duke sigur të jemi ndjesin që gjithë java do tjetë e tjelë. Por shëndetit e mirë mëngjes. Mëngjesi. Si do tjetë koha? Në fakt, kjo javë pritet që tjetë kryesisht me reshje dhe vranësira dhe reshje shiu. Nësa përsa i përket temperaturave, pritet që të jenë në fillim javë disi të larta, duke bërë që maksimum të shkojnë dhe në 20, ndërsa mesia presim një rënje të tyre, duke që nëse dhe intensitet i reshjeve do jetë më i konsiderueshëm, ndërsa në fund javë presim sërish një rritje të vlerave termike. Të temperaturave. Gjithsesi, ne do të ngelemi konkretisht dhe do të anisim me ditën e sot me të hënën, dhe përveç se një parashikimit përgjithshëm, duhet ndalim pak te Tirana atë pjesa e pasdites ku është edhe i programuar një manifestim për të kuptuar qytetarët se çfarë do të ndodhë paktën me motin. Në fakt, dita e sotme ka qenë kryesisht me vranësira dhe kthjellime, e tillë do të vijoj edhe për kryeqytetin. Pritet që të kemi her pas here rreshje shiu ku më të konsiderueshme dhe më të dukshme këto rreshje shiu do të jenë në zonat veriore dhe më të pakta do të jenë në zonat qendrore dhe jugore. Flasim për këto për paradite në zonat qendrore dhe jugore, por do të jenë rreshje të karakterit lokal, pra nuk do të jenë se do të përfshijnë të gjithë zonat qendrore. Ose me intensitet lart. Ose me intensitet lart. Ndërsa për sa i përket pasdites, në kryeqytet pritet që të kemi kryesisht kthjellime. Okay. Dhe vranësira të pakta. Pra shi nuk do të ketë sot. Jo. Njerëzit të cilët do dalin pa çadra. Po. Okej, okay, mirë në rregull. Si do të kalojmë pasaj tek Marta? Si do të jetë? Po ashtu dhe Marta pritet që të vijojë në të njëjtat kushte, duke bërë që të kemi her pas here rreshje të pakta shiu, siç e tham të karakterit lokal, por gjatë orëve të mbrëmjes, në territor pritet që të kemi shtim të vranësirave dhe prezencë më të dukshme të rreshjeve të shiut, duke bërë që mëngjesit të mërkurës, orët e para të mëngjesit të mërkurës të kenë edhe prezencën më të dukshme të rreshjeve për sa i përket kësaj jave, duke bërë që rreshjet janë me intensitet deri mesatar. Pra atë mërkurën do të zgjohemi të përmbytur. Do kemi rreshje të konsiderueshme që në zona lokale mund të presim edhe mund të ketë edhe përmbytjen, por do të jenë në zona lokale. Më të dukshme këto rreshje pritet që të jenë në zonat perëndimore. Po ashtu këto rreshje do të dobësohen duke filluar orët e mesditës dhe pasdites. Të mërkurës? Të mërkurës, po. Duke bërë që edhe India të jetë me rreshje her pasershme, pra nuk se do të ketë një kthjellim të përkohshëm, po që do të jetë do të ketë rreshje, do të ketë kthjellime, do të ketë alternime, pra të në të gjithë territorin e vendit. Po e premtja? Në fakt e premtja sjell më të kthjellët në territor, duke bërë që pothuajse gjithë vendi jon të jetë në prezencën e kthjellimeve dhe vranësirave. Ku më të dukshme këto vranësira sigurisht do të jenë në zonat malore. Rreshje shiu do të kemi intensive jo. Jo, të premte nuk pritet të kemi rreshje shiu në territor. Pra do të kemi kryesisht kthjellime dhe vranësira të pakta. E kuptoj. Pastaj e shtuna? Dërsa e shtuna na sill sërish rreshje në territor duke bërë që na lanë një fundjavë rradhë. Duke bërë që të kemi her pas do të jenë rreshje të pakta, nuk pritet që të jenë rreshje ose problematike ose me intensitet deri mesatar. Por e diela sjell sërish kthjellime, por duke bërë që edhe temperaturat ditën e diel të shkojnë deri në 20 gradë Celsius. Vlerat maksimale. E kuptoj. Mirë, ka nisur dhe do të vazhdoj pothuajse gjatë gjithë javës së parë marsi me rreshje shiu, le të themi, duke ato që kanë munguar gjatë gjithë janarit apo qoftë edhe shkurti. Do të jetë një pranverë lagësht, por me temperatura le të themi të larta, ose nëse shkoj 20 gradë. Po, momentalisht kemi sinjale të paktën le të themi për 10 ditën e parë të këtij muaji që të jetë një 10 ditë i lagësht, ndërsa për sa i përket temperaturave, ashtu siç e thatë edhe ju, vlerat maksimale janë vlera 2 deri në 3 gradë, pasi maksimumi do të shënoheshin deri në 17 gradë Celsius, ndërsa ato pritet të shkojnë edhe her pas here deri në 20 gradë Celsius, duke përfshirë edhe ditën e sotme, pra pritet të kemi vlera që shkojnë 2 deri në 3 gradë më të larta. Jemi në karakteristika tipike pranverë apo jo? Ja? Momentalisht mund të themi se jemi pothuajse në tipike pranverore, karakteristike pasi pritet që ditën e mërkurë të kemi një rënje të vlerave termike me 3 deri në 4 gradë Celsius, duke bërë që të alternojnë vlerat maksimale të alternojnë 16-17 gradë prapë. Janë 16-17 gradë është si maksimumi tipik për muajin mars, po. E kuptoj. Mirë, rreshtje dëbor do të kemi më? Si gjatë fundjavës parë që dajt ishte mbushur plot me dëbor? Po, nuk pritet në fakt të kemi prezencë të rreshjeve të dëborës në zonat, themi në zonat qendrore, ndërsa në zonat thella malore veriore, duke qenë se do të kemi një rënje të vlerave termike, duke qenë se kemi dhe zbritje në 0 gradë Celsius të vlerave minimale,
pra vlerave të mbrëmjes dhe të mëngjesit. Pejtë që të kemi shfaqje, po do të jenë shfaqje shumë të pakta të rreshjeve të dëborës. Her pas here, këto do të jenë edhe të përzira me rreshje shiu. Ato gjëja dimër që kaluam, e kaluam përfundimisht, apo nuk i dihet asnjëherë se mund të surprizojmë edhe nga prilli me rreshje dëbore? Dhe momentalisht kemi sinjale që i kemi kaluar, por si që thate dhe ju, motit si dhjetë asë njerë, mund të kemi dhe surpriza gjatë ditve në vijim ose gjatë këti muaj. Duke se efektet e ngrohjes globale për ndihem të gjithë, dhe tashmë duke gjumë se kreso nga një vit në një vit më parë, duke se kur është akoma edhe më shumë prezente. Po, kemi vëndrej që kemi patë rritjet të vlerave termike maksimalit, po ashtu edhe paksim të rreshjeve të shiut në vend. Pavarësisht se në nivelin makro nuk është një lajmë i mirë, gjithsesi po ta fillojmë plazhin më shpejt këtu dje. Ne na pëlqen pavarësisht se në Shqipëri më mësuar që gati 300 ditë kemi ditë me diell. Me erën do të kemi probleme? Në fakt për sa i përket parametrit të erës gjatë ditës së sotme dhe të nesme pritet që të jetë prezente kryesisht në detë të hapur duke bërë që shpejtësia e saj të shkojë deri në 55 km për orë, duke bërë që të kemi një dallgëzim 4 deri në 5 ball, ndërsa në territor do të jetë shumë pak e ndjeshme. Pritet që e mërkura të sjelli përmirësim të parametrit të erës duke bërë që ajo të ketë një rënje të ndjeshme të saj, duke bërë që të shkojë në 20 apo 30 km për orë. Mirë, unë që kam fiksim që të bëj një përmbledhje në fund fare për gjithë qytetarët, të cilët ndoshta nuk e kanë ndjekur të gjithë bisedën nga fillimi. Ditën e sotme do të jetë një ditë që do të ketë vranësira, apo jo rreshje. Që të na sjellin problematika. Që të na sjellin problematika, e marta do të, pra dhe mbrëmja e sotme, pasdita e sotme nuk do të ketë rreshje shiu, kështu që kush vendos që të dalë nuk është e nevojshme që ta marrë çadrën me vete, qysesi për siguri ju e dini vetë. E marta nga pasdita pritet që të ketë rreshje intensive, të cilat do të vazhdojnë edhe paraditën deri në mesditën e së mërkurës, kështu që keni kujdes. Më pas do të ketë një ullje të sasisë rreshjeve, e rritja do të jetë më e qëndrueshme, të premtë kemi kthjellime dhe vranësira, nuk kemi rreshje shiu, pastaj për 7-8 mars do të kemi rreshje, po të dobta, jo shumë intensive. Besoj se bëm një përmbledhje të saktë. Ishte shumë kënaqësia që ishe këtë mëngjes me mua. Takohemi së bashku të hënën tjetër si sot java, ndër atëherë kalofsh një javë sa më të mbarë. Gjithashtu.